Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Lajm i ëmbël, Venera Lumani dhe Lind Islami bëhen prindër për herë të parë. Një kapitull i ri dhe i paharrueshëm ka nisur për një nga çiftet më të dashur të muzikës shqiptare. Venera Lumani dhe Lind Islami janë bërë prindër për herë të parë, duke sjellë në jetë djalin e tyre të cilin e kanë pagëzuar me emrin Drin Islami. Lajmin e ëmbël dhe emocionues e ndanë vetë artistët përmes një postimi prekës në rrjetet sociale. Në një fotografi të ngrohtë familjare ku shfaqen të buzëqeshur me vogëlushin në krah, ata ndanë me ndjekësit emocionet e këtij momenti të veçantë. Emri Drin, përzgjedhur me kujdes, është një homazh për natyrën shqiptare dhe rrënjët e tyre, duke sjellë ndërmend lumin e bukur shqiptar që buron nga Struga dhe përshkon tokën e Kosovës dhe Shqipërisë. Postimi i çiftit u shoqërua me një mesazh poetik dhe simbolik. Duke shkruajtur, Familja mbi të gjitha, buroj në Strugë dhe buroj në Pejë, i bëj malet bashkë, s'kej më s'kej, ju dua, Drin Islami. Ky mesazh përçoi jo vetëm dashurinë për atdheun dhe tokën e origjinës, por edhe përkushtimin e tyre të sinqertë ndaj rolit të ri si prindër. Urimet për Venerën dhe Lindin kanë vërshuar nga të gjitha anët, fansat, miqtë dhe kolegët e tyre artistë i kanë pagëzuar dhe i kanë uruar për ardhjen në jetë të Drinit dhe për këtë fillim të bukur të jetës familjare. Mirë se erdhe në jetë, Drin Islami, një jetë e mbushur me dashuri, muzikë dhe gëzim të të presë.